Jezusas, mirë është kishim dalë dhe nga anët tona, se ka dhe njerëz tjerë që jetojnë në këtë shtet edhe pse nuk janë me Partinë Socialiste. E mira ishte, ta kishim zbuluar para 8 vitesh apo 10 vitesh që kur erën në qeveri që zgjidhja bujqësisë bësh me një selfie dhe me një të ngritur shpejt. Ka 3 ditë që fermerët e shkret dalin në arë vetëm duke bërë selfie. Nuk fare, nuk vadit e toka. Varda selfie, jore nuk e sjell njëri imputet bujqësore, pa që rritë çmimi. Ata ngele me telefon dorë, prapë s'po i shesin dot. Dhe grurin, dhe mistrin. Tani, o na tregoni si ndodh që kur bën selfie të ecë situata, ose ne nuk kemi gjendë të rrezikshëm. Atëherë, për të ndihmuar më tej, unë po jap ca emra. Para njerë, ju uroj edhe njëherë tjetër suksese në detyrën e vështirë të atë bujqësisë. Së pari duhet të rikujtoj që akoma gruin e kemi në për magazina. Asnjë se ka shitur sepse duhet pyetur sa është kuintali grurit. Iku gruri erdhi misri, duhet pyetni se sa ka qenë kosto dhe si po i rri njerëzve në përshpi dhe misri. Inputet bujqësore nuk po ashtu se ishte me shifra dhe plane ja u dhanë, po ju them që kjo është pikë ndjeshme, e 10% që do ta heqim, po do vazhdojmë ta lëmë. Po pyesin nga Lushnja, ore, kush i mori këto subvencionet? Sepse themi kemi bërë sera, vajtën në përsera, bëm selfie në përsera. Po ta u lanë dalës dhe barja malës që rëzoj era serën. A keni shku me pyt në herë? A dollët ti pyesni dhe të bënit sefe me ta se sa të vetë knaqër janë, që era i ku argjuar kursimet e jetës që ata këshin bërë më të serë, edhe pas përpjekjeve drejtuar ministrisë dhe drejtorive nuk ka marri kokër leku? A i keni pyet Luan Kërçukun në gram se sa vite ka pau komuna dushk pau vaditur? 25 vite pau vaditur komuna dushk. Pyetin se o thot dhe a i ka serë. Një nga më të mdhenjë, ka hapi 10 puse shketi, me lek të kalamajnve. Pyetin një jesë që të thot. Po pyetin Ben Muratin barbulin me që ka luat nga të zona, a fërtosh këzitish. Se sa vite ka që përtasin për i pastrim kanali? Kryesor. Sa vite kanë? Prap, nuk e keni bërë. E pra, kjo është situata. Mira është, edhe mira e qindra demokratë tjerë. Po si ka mundësi që Lusha, qyteti me madhë bujqësor, bërtasim, ullërasim në këtu, dhe nuk ka një laborator, po do vem fushkruj për të bërë analizën e toks. Të dim që çfarë pleje kemi këti hedhin. Pse më nuk ka ky shtet me 20% krau punës që punon, të kjo bujqësi që mburre me këte bujqësi si hambar këtu, hambar atje dhe hambar në fund fare? Si ka mundësi? Po verifikojnë njërë kush i ka marrë këto. Verifikojnë njërë tolonat e naftës, pse unë tanë vetëm një ditë para zgjedhjeve? Ke një kalzim penal në prokurinë e Lushnjës, bërë nga unë personalisht 2021, sot jemi 2023, thonë, s'ka përfunduar, se ju në edhinqidoni që o burra, nuk ka përfunduar. Ditën e shtunë i kemi kapë duke ndarë tolonat e naftës. Njerëz Parti Socialiste të marrë nga strukturat që nuk kanë bëjmë fare me institutin bujqësor. Verifikojnë. Si do të verifikoni, sepse nuk kanë marrë një pjesë tolona naftës. Të verifikoni sepse ajo shumë me programuar 400.000 lek për dy lymë sere, nuk është marrë, po kanë marrë 186.000 lek. Pse? Të vjetra flasim, në? Pse? Po të verifikoni që ndodhë me ato rimbursimit për delet. Bujqësia, vërtet nuk është breshër, bujqësia, nuk e dije që dejmë dije hynë të selfie, por bujqësia realisht është në ditën e saj më zez. Unë juftoj të dilim me mua një ditë, për të treguar se si është situata e bujqësisë në Lushnjë. Ju qojnë në çdo fshat ku doni ju, shikoni balagati në zgjokajnë, që qa situata është dramatike janë, po pjesën e të bufit, se qa situata është, pjesën e dushku t'ja u thashë se qa situata është, e tira me radhe i imshte me radhe.
se në qa situatash dhe në qa kushtesh punojnë fermerët shqiptarë. Hajde, lidh kontrata, merë tokën, fusho, vadit, gjithë nga Tirana. Edhe ata që marrin gjithë këto inputet bujqësore, gjithë subvencionet vetëm nga Tirana. Po si ka mundësi se fiton një dushnjarë për dhe? Si ka mundësi? Edhe një gjithë tjetë e kishë një shqetësim ande nga Lushnja, për ministrin e Lushnjës. Inshallah, policinë e shtetit nuk ne vine se ne jemi si tremur vetë nga Lushnja, kemi frikë vetë, nuk karëm vetë nga bërtisë një rrugës për policë. Falemderit.